Edirama ka hequr çdo vit miliona dollar fonde këto të destinuara për kanalizimet, për t'i dërguar ato si pako, dhurata, për miqtë dhe klientët e ti, për luksin e ti dhe shpenzimet qeveritare. Sa po erdhin pushtet, Edirama hoqi 2.5 milion dollar për kanalizimet, ose 30% të gjithë fondit në tërsi. Në shtator të vitit 2014, pikërisht para sezonit të reshjeve, Edirama hoqi 4.9 milion dollar për kanalizimet, ose e shkurtoi fondin me 40%. Në fund vitit që kaloi, zhduku sërish 4.2 milion dollar që ishin të destinuara për kanalizimet. Ndërkohë që në fushat, Edirama premtoi me pompozitet se asnjë pëllëm tokë nuk do të përmbytej më dhe tha se do të investonte pikërisht 160 milion dollar për kanalizimet. Me gjitha aktet e ti, ka treguar se është bashkautor i përmbytjeve dramatike.